Ishte kjo video e kreu demokrat Lulzim Basha që u bë virale këtë fundjavë. Në videon e postuar nga bashkëshortja e Bashës, shihet ky i fundit duke gatuar në kuzhinë dhe në momentin që kupton se po filmohet, i kërkon të shoqes të mos e postojë në Instagram. Çfarë bën? Sa jo Instagram? Jo, zëmë. Mirë po grirësja e piperit në dorë, që rrotullohet për disa sekonda me radhë dhe veshja e zotit Basha, kanë rënë më së shumti në syrin e ndjekësve. Disa e kanë konsideruar të gjithë skenën aktrim, disa të tjerë kanë shprehur qëndrimin kundër të gatuarit me këpucë mbathur, e të tjerë janë shqetësuar për shijen e makaronave në familjen Basha. Por pavarësisht gjithë lajmeve dhe qëndrimeve në rrjet, kjo ishte një nga videot më të përfolura të fundjavës. Në fund të ditës, a ja arriti Basha të fitonte vëmendjen e kërkuar? Me Erisën Xhixhin që vazhdojmë të jemi në studio me Valbonën, Andin, të shtuar gjatë saj pjese dhe përmes Skype-it me Zefina Hasanin. Mirëmbrëma Zefina, më lejo të të pyes si je në radhë të parë, duke qenë se je prekur edhe ti nga Covid. Mirëmbrëma, ju përshëndes. Jam me një zë pak ndryshe, pasojë e Covidit, por për fatin tim të mirë, pasojat ishin pothuajse inekzistente. Pra e kam kaluar në mënyrën më të lehtë të mundshme, por duke respektuar protokollin, jam izoluar që në ditën e parë që ndjeva simptomat, bëra analizat, bëra dhe tamponin dhe për të ruajtur të tjerët, po ajsa dhe veten, jam në shtëpi, duke punuar, duke komunikuar nga shtëpia. Po, e kuptove direkt, Zefina, se meraku është për ndoshta ndonjëherë kur e kalon kështu lehtëshëm edhe ta arrish ti dallosh simptomat, se një dhimbje koke apo kolla, diçka, domethënë simptoma të tilla të lehta mund t'i kemi për 1000 arsye për shembull, apo është e dallueshme. Siç e kam pasur dhe unë në periudha të ndryshme, por mua më përkoi një fakt që kisha bërë analizat në fakt të hënën për merakun për të bërë serologjikun dhe me që bëra serologjikun bëra dhe analizë të plot gjaku. Serologjiku sigurisht më tha që më tregonte që nuk e kisha kaluar Covidin, por disa të dhënat tek analiza e gjakut më dhanë ca sinjale që kam një lloj infeksioni në trup. Kjo u pasua me një lloj dhimbje fyti dhe një kolle që ma kishin thënë në fakt që është ndryshe nga ajo kur ti ke një lloj alergjie, kur ke një lloj ftoje, dhe temperatura pasaj, ishte temperatura që më dha alarmin, se unë jam natyrë që nuk para kam, jo nuk para, por nuk kam kur temperaturë, dhe i kisha thënë gjithmonë vetes, ruaj temperaturën, se në momentin që do të t'japi trupi temperaturë është pa diskutim Covid. Pra se njeriu e njeh dhe pak a shumë veten trupin edhe e kupton ku është. E qartë. Të rikthehemi tek video që e prezantuam edhe nëpërmjet insertit. Do lutem e vendosim sërish videon e opozitarit Basha, video e publikuar nga e shoqja. Duket nga këto skena tipike, Zefina, domethënë gruaja në shtëpi që ku do të filmoj dhe burri që thot se mos se poston, dhe okay, dhe gruaja pasaj e poston. Si që ti në gratë, do të ta mbajnë një gjë. Kjo është, kjo sken, apo ti mendojnë që gjithsesi nuk është kaq spontane, por e menduar në kuadër të PR-it, të reklamës? Jo, vetëm spontane nuk është. Sepse para jemi në kohë fushate, edhe Lulin, ose edhe politikanë të tjerë nuk i kemi parë, po sidomos me që jemi tek personazhi Lulzim Bashës. Nuk është personazhi prototip që bën këto lloj gjërash, pra që ka dalë në këtë pjesën e lifestyle-it ndryshe dhe jashtë atij kostumit dhe kollares që e karakterizon atë si individ. Të shikosh Lulzim Bashën në këtë lloj situate, në këtë lloj video, është pa diskutim e ndërtuar si koncept, si strategji PR-i për ta nxjerrë kryetarin e opozitës dhe në ca dimensione që njerëzit duan ta shikojnë. Nuk është përpjekje e parë, pra Aurela në gjithë këto kohë ka bërë përpjekjen për ta zbutur figurën e Bashës, duke nxjerrë fotografi nga e kaluara e tyre, kur kanë qenë më të rinj, kur kanë qenë në Holland, dhe
duke bërë pjesën e leximit me vajzat, që gjithashtu ishte një lloj postimi që hapi shumë diskutime, dhe së fundmi me këtë video që gjithashtu hapi shumë diskutime. Dhe unë mendoj që të gjitha këto erdhën sepse nuk ishin të menduara mirë. Mirë, përpara se ta vijojmë analizën, si shikues, po, Valbona. Po, faktikisht unë dëgjova me mendje edhe komentin që bëri Zefina, edhe unë kam videoja, nëse video do ishtë mos duhet të ketë qenë spontane, jo spontane. Nëse ju e shikoni Bashën aty, nëse do ishte jo spontane, minimumit pak të ndëndroheshe, do ishte pak mos sportiv. është mos e dukshme nga ato meme që kanë ardhur. Po patjetër që ne na bën përshtypje sepse ne nuk kemi mësuar duke parë modele të tilla të politikanëve shqiptar. Ne kemi mësuar duke parë politikanë agresiv në politikë, të shumë ndryshe nga Basha. Ne kemi mësuar kemi parë monën me tepsia. Kemi parë politikanë që janë në këto situata në Guzhin dhe ka diskutim shumë politikanë që e kanë dhe organike, e kanë të natyrshme, e kanë në procesin e tyre të përditshëm. Nëse ju do të kishit parë mirë profilin e Aurelës, edhe nëse ju do ta kishit parë mirë dhe nëse e njihni nga afër, kam përshtypjen që do kuptoni që Aurela është një zonjë gruaje e cila gatuan pothuajse çdo ditë në shtëpinë e saj dhe nuk preferon më sa unë ndjek nga profili i saj në Instagram, dhe gjatë gjithë kohës është në kuzhinë duke gatuar. Në një moment, si të gjithë ne, që ashtu siç e shpjegoi dhe Beda, se shpesh herë ndonjëherë ne kapim njëri tjetrin në befasi, sepse ka nga ato meshkujt të shtëpisë që nuk duan të dalin në performancën e gatimit apo në mënyrën se si ata sillen në shtëpi, dhe duket mjaft të qartë që Basha në ato momente ishte duke gatuar, ndërkohë që Aurela pra paskene kap në një moment, sepse është shumë spontane në mendimin tim, dhe duke i parë fakti që unë i ndjek në profilet e zotit Basha edhe të Aurelës nga ana tjetër. Dhe nëse ne shohim profilin e Aurelës, vetëm gatime ka. Do me thënë, nuk është ka që bën publicitet për bashortin. Po ishte Aurela e cila mori këtë nisëm, që nëzori bashortin e saj, si kundër se mund ta kisha nxjerrë dhe unë babajn, mamin, partnerin tim, motrën time, në një moment të tillë të kapur mak. Dhe nuk mund ta quajmë në formë reklame, sepse thash, ndoshta nëse do ishte e stisur nga vetë Basha, do ishte pak më ndryshe dhe nuk do kishte këtë fytyrën që ka këtu, paktën do kishte dalë pak më i qeshur, edhe më ndryshe dhe jo ka shumë serioz. Por nuk është, pra, sigurisht që ka një koncept të ndërtuar për këtë video. Sigurisht Basha e di po aq sa që di edhe unë, edhe ti që po flet, edhe tjetri, edhe ata që e njohin, e njohin profilin e tyre që deri ku shkon. Pra nuk është Basha ky figura e këtij burrit që e ka kaq natyrshme kuzhinën. Mund të ketë të natyrshme komunikimin dhe leximin me vajzën. Jam shumë dakord, mua më pëlqeu ajo gjendja, por nuk më pëlqeu libri që kishin zgjedhur. Pra, ka një gjë që ju çedon në momentin kur e ndërtojnë skenarin, kur e ndërtojnë atë kontentin, që sigurisht mirë bëjnë që i ndërtojnë, sepse njerëzit kanë nevojë ta shikojnë dhe këtë pjesën tjetër të çdo politikani. Pjesa e marrëdhënies me të bijat, për mua shumë e besueshme. Po mos të bëj ai gabimi me atë librin me Arush dhe me figura që u kthye në meme të... Po mirë, çfarë do sugjeronit ju? Do me thë ju në çfarë lloj këndvështrimi e shikoni kur thoni çfarë libri mund të kishte lexuar në atë momente? Librin që gocat e tij e dinë shumë më mirë ndoshta se ai se çfarë librash lexojnë, po jo një libër me ilustrime me figura. Mosha e vajzës së saj nuk mund të përkas me këtë lloj libri. Kështu që unë duke qenë që jam një vajzë e re dhe ndoshta në familje jam rritur me këtë lloj tradite, mua më vjen mirë që kemi lider të tillë, lider opozite, ndryshe nga disa politikanë të tjerë që jemi mësuar duke i parë shumë agresiv, edhe jo të moderuar, jo në këtë lloj mënyre si e pam në Bashën, por ajo çfarë unë them bravo dhe bravo Aurela që më në fund
arriti të nxirrte diçka ndryshe nga kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Ne nuk e kishim parë më parë duke gatuar, shqyr që erdhi momenti që e pam, unë di nga investigimet e mia që kam bërë dhe kam pyetur, di që në familjen e tyre ata më shumë preferojnë të gatuajnë vetë personalisht në shtëpi. Çfarë kanë qef më shumë? Po gatuajnë ata. Unë e kanë shumë qef sepse Aurela poston her pas here në Instagram. Tani duhet ta telefonojmë Aurela. Është një gjë që mu më bën përshtypje. Nëse do isha unë në vendin e Bashës edhe ti thoja dikujt, jo, ti thoja dikujt mos ma nxirr këtë gjë, se mos e nxjerr në Instagram, dhe ta shikoj që ky dikush e ka nxjerr në Instagram, unë do ja fshi. Do t'i them shi, aq më tepër gruaja, dhe aq më tepër ideja që kanë njerëzit për këtë. Pastaj një video e Bashës në këtë prizëm nuk është parë kurrë, mund ta bëj zhurmë shumë më thjeshtë, sepse është një politikane si ona që është parë. Ata kanë goditur dhe tregojnë edhe këtë aspekt të zotit Basha që nuk ka ndonjë çudi të madhe këtu që një burr shtëpie, një krye familjar. Basha po ja shef hajrin memeve. Basha po ja shef hajrin memeve, sepse s'është hera parë. Kujtojmë vetëm para 2-3 ditësh u bë meme për shkak premtimit të laptopave që do kishte në çdo shtëpi. Edhe Pentium 5. Po ja sheh hajrin. Po në çfarë po ja sheh hajrin memeve? Sepse po qarkullon, po qarkullon. Është mirë të bësh pjesë e memeve? Unë mendoj që po, nëse nuk ke diçka tjetër më të mirë për të qarkulluar në rrjet apo për të qëndruar njerëzve në mendje, memja është opsioni i fundit. Dhe unë mendoj që rikthimi i bashortes së Bashës në Instagram, rikthimi, nuk e di nëse ka qenë më përpara, po ka ardhur vetëm 2 muajt e fundit, që janë muajt që ka nisur fushata. Dhe nëse sheh postimet dhe vëmendjet të Aurele, përveç se janë gjitha gatime, janë të gjitha me Bashën. Pra janë shumë pak ato që janë vetëm. Një arsye më shumë për të besuar, pra që nuk janë të rastësishme. Është fushat, janë ide që të menduara mirë më para. Ide janë të mira. Mirë, Zefina, se këtu domethënë te kjo doja dilja tani. Domethënë një moment i parë është vërtet spontane, sër spontane. Nga ana tjetër dhe ta zëm që nuk është spontane, është e përgatitur. Ka ndonjë problem këtu? Pra që... Jo, asnjë lloj problemi nuk ka. Ato si ide janë dhe si përpjekje për mua janë shumë të mira në konceptin e PR-it. Problemi është që ka një logjik në komunikimin dhe në strategjitë që ndërtohet për t'i bërë PR-in një personi, një subjekti e tjera me radhë. Duhet të gjendet një lloj linje që t'i shkojë përshtat personazhit. Pra, nuk mundesh ti të ndërtosh një strategji dhe të ndërtosh të tilla video, të tilla kontente që shkoj komplet në linjë të kundërt me personazhin. Pra, a duket nga vetë mënyra se si është veshur, nga vetë mënyra se si e hedh atë piperin. Pra, duket që nuk është me rak njerëzit në rrjet do bo sa piper. Me rak përshëndetje për stomakun e familjes Basha. Çështjen e piperit unë nuk e kapa se nuk jam njeriu që gatuaj dhe të kap të detajet. Ajo që kam bëri përshtypje ishte pjesa e këpucëve. Ishte, domethënë, impakti i parë që sapo e pash videon dhe edhe se qa do të thot, fakti që është me këpucë? Të paktën të ishte veshur më sport, më me një t-shirt, me ku dy unë pra, si që mund të ri njeriu në guzhinë. Këta duan të tregojnë që rrinë në shtëpi. Na ndodh në përshpi që hy me vrap. Po me marrë shakë. Po pra po rrinë me shakën aty. Për të gatuar. Jam dakord, por nuk është Basha ky tipi që domethënë i digjet gjella në zjarr. Gatimi ka një proces, dhe me sa duket, nëse ne shikojmë fare thjesht, është në tigan, makarona çfarë po gatuan, është momenti i piperit, patjetër që ka edhe një mënyrë kronologjike për të gatuar. Kështu që unë nuk mendoj që është fushatë, unë mendoj që është fushatë, po ka një gjë që po shkon keq. Jo, nuk mendoj që Aurela po bën fushatën e Bashës dhe është përdorur. Po normal se është bashorti veç kandidon për kryeministër, nëse se bën Aurela kush do bëj. Shikon, nuk ka publicitet keq, Jo, nëse ne marrim për këtë lloj, unë e di si e marr, unë si një shikuese dhe si ndjekse e faqes së Aurelës, e ndjek her pas here sepse jemi kthyer nga ato gatimet që shohim çfarë ka gatuar sot dhe si gatuan nusja e Bashës, e Lulzim Bashës, i cili është drejton një forcë politike të madhe në vend, dhe jam shumë kurioze për ta ndjekur her pas here. Dhe patjetër që edhe bashorti do të japi një moment të ndihme dhe ku ka më mirë që ne të shohim që më në fund pam edhe një anë pozitive që gjithmonë është akuzuar
jo po nuk është i moderuar. Ai të bëj sa më shumë se material për meme dua, më është gjithkohë se kanë përdorur për meme, po të mbarojë gjithë kjo, do gatim më problemi është nëse je kandidat për kryeministër dhe më shumë mund të gatuash në shtëpi. Nëse je kandidat për kryeministër dhe më shumë ti diskutohesh për meme se sa për planin tënd që ke për 4 vjeçarin që supozohet të marrësh drejtimin e vendit, mua më duket problem. Njerëzit më shumë duhet diskutojnë për atë çka ti do të bësh 4 vite të ardhshme se sa për memet e tua. Problemi memeve sepse kemi edhe presidentin Amerikës Donald Trump që ka qenë gjithë kohës. Po pra, po nuk është marrë vetëm me memet, ajo është diskutuar për politikat anti-emigrante, raciste, të gjitha politikat e vetë, ndërkohë që besha vetëm gafa, edhe për memet. Jo, sa po i thënë projektimet që kishte bërë, program ekonomik, taksa e shesht. Gjitha këto po diskutohen sa do t'japi për gjithë fëmijët që linden. Patjetër, po dhe premtimet po kthehen në meme sepse po premton gjëra që janë një program Partisë Demokratike që ke pasur të lançuar, kështu që ne nuk mund ta marrim. Ajo, të gjitha po bën meme programet të Partisë Demokratike. Ne si jemi fare për me fol për politikë këtu, po janë ca gjëra që fundi videos pikërisht kjo ishte. Të diskutoj. Mos e transmetoni. Duket sikur doli tregoj komplet një aspekt tjetër, por që ka marrë vëmendjen. Po varet çfarë vëmendje kërkon Vjeta. Pra, nëse kërkon vëmendje, gjitha ka sigurisht nga ata që të pëlqejnë, nga ata që s'pëlqejnë, kritikojnë. Kemi teorinë që edhe diskutimi edhe domethënë nuk ka reklam të keqe, dhe nëse flitesh, problemi është që këtu kemi të bëjmë me një drejtues opozite që është në fushat, dhe pra që sa është në fushat në asnjë mënyrë nuk mund të pranojmë që janë spontane këto lloj video, sepse mund të kishin qenë edhe më përpara, edhe në natyrshmërinë të përditshme së tyre, qoftë edhe të Aurelës vet, edhe të Bashës. Vëmendjen po e ka arritur sepse fakti që gjatë gjithë fundjavës të gjithë janë marrë me këtë video. Por pyetja është prapë çfarë vëmendje kërkon ky lider. Pra, kërkon pikërisht të lloj vëmendje që të bëhet meme, edhe të komentohet për gjërat, elementet që nuk i shkojnë, nuk janë të profilit të tij. Ai duhet bëj strategji PR-i për natyrën që ai ka. Është njeriu zyrtar, ai prototipi i zyrtarit të Brukselit, që i shkon shumë mirë ai kostumi, i shkon shumë mirë ajo kollare. I shkon shumë mirë ai lloj stili prej një zyrtari të lartë dhe le të bëj komunikimin në atë lloj formati që e ka. Nuk mund të bëhet ai. Pse jo edhe një shembull Zefina, pse jo edhe një shembull e politikanit, e këtij burrit, pra që e kemi parë gjithmonë në këtë format dhe në këtë kostum, që jep një shembull edhe për burrat e tjerë, për gjithë ata që e simpatizojnë. Po ka sa të duash burra në këtë vend që s'din gatuajnë dhe nuk kanë asnjë lloj ide. Mirë, kur vjen shembulli dhe nga figura politike, këto sigurisht që ti nuk mund të shesësh këtë që nuk e ke. Edhe Ilir Meta nuk ka hyrë kurrë në kuzhinë. Dhe Monika nuk ja ka bërë kurrë të lloj PR-it, thotë që po Iliri dit gatuaj. Kanë nxjerr veten e vetë, kanë nxjerr pjesën familjare të Ilirit me fëmijët. Kot më kujtua tani. Ne si gazetarë që kemi përcjellur këtë lajm, kanë përshtypjen. Po, ne si gazetarë që kemi përcjellur këtë lajm, ne kemi parë mira komente, mira meme, mira komente pozitive, negative, edhe më vjen mirë që ka pasur këtë lloj reagimi sepse në fund të fundit shqiptarët janë kurioz për ditur se çfarë bën kryetari i opozitës, çfarë bën kryeministri kur është shtëpi, çfarë bën Bjeta kur është shtëpi, çfarë bën Bona kur është shtëpi. Kështu që është mirë ta ndajmë me njëri tjetrin. Nuk është ai kryetari i opozitës që gatua në kuzhinë, pra është një gjë e stisur. Patjetër që nuk është kuzhinier në profilin e tij. Mua më pëlqen ta. Ai mund ta ketë pasion ushqimin e mirë, po nuk është kuzhinier. Bjeta ti kalojmë të openi këto të dyja më mirë. Zefina, Andi po sugjeron që juve të vijoni edhe tek Opon, tek Eli Vasili në darkë, me që tu ka 4 minuta që po vijon sigla, kështu që më duhet ta mbyll, ndoshta do të flasim në vijim, do të kemi video të tjera që do ta pasojnë apo jo, a do të vazhdojnë ta furnizojnë këtë figurë të re, të aspekt të panjohur publik të kryeopozitarit Basha. Faleminderit Zefin, të uroj shërim të shpejt, edhe pse duket që ja ke hedhur pash, edhe Erisa Gjigji Valbona, Andi, faleminderit. Java sapo ka filluar, ka veç një ftesë në orën 5, ju pres nesër.